protestuos më të pak në numër se sa ditëve të tjera të javës u mbledhën sotësërish për andërtesave të komunave veriore të Kosovës. Situata duke më e qetë të shtunën, por tensionën betët të larta, tërsa diplomacia për endimora është vënë në përpjeke për të nëzitur palet që të rivendosin qëtsin dhe të gjenjë një zgjide politike. Shtëpia bar njëftoj të premëtën se zëvendës këshiltari Amerikan për siguri komtare Gjan Finër u bëri thiri Kosovës dhe Sërbis të ndërmarin hapa për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Zyra shtypi të shërpisë e bartha se Zoti Finër kështë e biseduar të ejnëtër me Kriministrën e Kosovës Albin Kurti dhe të premëtër me Prezidentin e Sërbisë Aleksandr Vucic të kështë prej u e shtetëve të bashkura për situatën në veri. Zoti Finër kërkojnë nga qeveria e Kosovës që të mundësoj kërëtarve të sa po zjedur të komunave që t'i kërin të, të tyra të tyre nga vendodhe alternative dhe të tërheqë forsat policore nga tërtesat komunale. A i gjithashtu përshëndeti ga e kryministit kurti për të punuar për krimin e kushteve për zjedhe të reja. Zoti Finer gjithashtu i bëri thirrje presidentit serb Aleksandar Vučić për marrjen e masave për shqetësimin e gjendjes, duke tërhiqur forcat të e armatosura serbe të stacionuara afër kufirit dhe të ul gjendjen e gatishmërisë, si dhe të u bëj thirrje protestuesve që të ruajnë qetësinë në veri të Kosovës. Të shtunën, Bashkimi Evropian u i thirrje Kosovës dhe Serbisë që më njëherë dhe pa kushte të marrin masa për të ulur tensionet dhe të punojnë për vendosjen e qetësisë në vendin e trazuar të Kosovës, duke paralajmëruar se dështimi për të bërë një gjë të tillë do të ketë pasojë negative për të dyja palët në një deklaratë të lëshuar nga shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, në emër të 27 vendeve anëtare të bllokut u bëhet thirrje Kosovës dhe Serbisë që më njëherë dhe pa kushte të marrin masa për të shtensionuar situatën, të ndalojnë përdorimin e retorikës për çarse dhe të përmbajnë nga çdo veprim i mëtejshëm i pabashkënduar. Qëtësia duhet të rivendosët urgentisht, thuhut në deklarat në të cilën theksohen për i tjetë që Kosova të pezulloj me njerë operacionit policore në afërsi të ndërtesave komunale në vëriti Kosovës kryetarët e komunave të komunav kryen përkohësisht detyrat e tyre në objekte të ndryshme nga ndërtesat komunale dhe të shpas zgjedhjet e parakoshme sa më shpejt në katër komunat. Bashkimi Evropian dha se për pret po ashtu që Serbët e Kosovës të marrin pjesë në këtë zgjedhje, ndërka shprehur shqetësimin për gjendjen e gatishmërisë më të lartë të forcave të armatosura të sërbisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të shtunën se turizmi duhet të përqendrohet në Beograd dhe jo në Prishtinë, ai tha se ka nevojë për zgjidhje të lira në veri të Kosovës, por paraprakisht duhet të ketë sundim të ligjit dhe një fushat elektorale të hapur dhe të lirë pa ndikuar nga Beogradi. Tensionet pasuan zgjidhjet e 23 prillit në Kosovë, të cilat u bojkotuan nga partitë serbe. Kryetarë komunalë shëzohen kandidatët e partive shqiptare dhe dërgimi i tyre në zyrat komunale nxiti reagimin e palës serbe që u hodh në protesta të hënën protestuosit u përplasën me forcat paqëshuajtës të natës. Përplasit, lem pas vetës të rëdhët u shtarë të plagosur dhe nëzit është qëtësimin për i përtrire të konfliktit në rajonin e trazuar. razuar. NATO ja tha se 700 trupa shtes do të vendosë në Kosovë dhe trupat të tjirë janë në gadishmëri për të bashkuar bashkuar forcave paqëshuajtës nësë është e nevojshme. Ministria Turke e Mbrojtjes sa se planifikon të dërgoj trupa komando në Kosovë të dielën dhe të hënën në përgjigje të kërkesës së nato ndërsa bëri thirrje për përmbajtje dhe dialog konstruktiv për të zgjidhur krizën që sipas saj mund të dëmtojë sigurinë dhe qëndrueshmërinë rajonale. Bashkimi Evropian tha sot se pret që Kosova dhe Serbia të veprojnë me përgjegjësi dhe të angazhohen në një dialog të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, për të zgjetur një zgjidhje të qëndrueshme për situatën në veri të Kosovës dhe fillimin pa ndonjë bavënies apo para kusht të mëtejshëm të punës për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe.